Mo Fani, sije, si kaloj? Si gjithmon, flak. Po ti? Si gjithmon, tym. O, bo, po më mbaron. O, Gjogji, mos ke një 2000 lekësh. Po, kam lën portofolin mbi komodin, edhe po flesh shpirtim, kam flikë se e zgjoj. Po dhe unë në tavolin e kam lën branda. Po flet e ta jeta? Jo, është zgjuar të ta jeta, pra ndajse. Të vdesun për Gjulian ti me, o zotë. Kam 5 ditë që i kam lënë 100 lekësh mbi banak. Dhe nuk e kap me dorë. I themon, pse si merë moj? Si ti marë unë, thot? Ti më lodhesh, më këputesh, mua unë të marë lekët? Ha? Asë është e mrekullueshme? Më? Sa, kishe martuar ti gjash? 7 muaj. Mirë o gjash, mirë. Po të ta jetë asë kuqet kur i lë lekë mbi banak? S'kuqet. Sa e bukur, që është femra, edhe pse vitet kalojnë, ato vjetërohen, po prap turpin e mbajnë, e kuptojnë sakrificën. Por nuk skuqet nga turpi, jo. Skuqet nga nervat. Kishe 20.000 lek në gjep, tha me këj prishe si i prishe tyt. Po të drejt ka, të drejt ka. Ne meshkut e prishim lekun kotë. Ore, e këtu t'ja, po si e këtu? Ajo vete merë një palper dhe artie 1.000.000 mi duket lirë, kurse mua dhe për njërë për dy pira që pime shokët. E këpëdore, po jo? Po, se më bërtet mua? O, kujti për tasë, asaj! Nise, kotë për mua betë, Gjulia jote e shpenzon shumë? Mhm, shpenzon... Do më thëmë për këto gjërat bazike të familjes. Për flokët, qerpikët, vetullat. Për kremra për këto. Po të them të drejten edhe unë i shijoj. Da, shumë, bravo. Po të ta jeta, arxon për këto gjërat bazike të familjes? Ja njësoj si Gjulia. Vetëm që unë nuk i shijoj. Nga gjithë lista që ti përmënde, unë shijoj vetëm thonjë në grykë. Mos më thuaj, të kap me thonjë? Jo, moj, jo, mos e këshuemi burra në... Verbalisht, po them, që do me thënë, më thot, ti futa thonjë në gryk, do ti fus thonjë në gryk, apo s'ti futa thonjë në gryk, ti do thonjë në gryk, gryk komplet. Po mirë ta që ti vete ke fajnë, duhet të bëhesh më ingrokt, se e shumë i ftot, duhet të bëhesh pak romantik, ta nxjerrësh në një dark surprise. Se kam bërë, thoti? E bëra. I thash, hajde, ikim, ham një dark bashk. Më tha, qa ke bërë? Po, qa kishe bërë ti? Qa të pëlcasin. Po, qa kisha bërë për qefi? Thash, hajde, dalim si bure gruar se lam, nam. Mirë, thash, shkojmë. Manë ziu, 12.000 lek makarona me 700 e merë market, thash. Manë ziu, manë ziu. Qa di bëshë? Shpirti im ka tur të më marrë kartën e kreditit, imagino. Sa kishe marrë tur t'i gjaq? 7 muaj. Miro gjaq, mi. Qartë. Shiko, këshu fillon, kanë tur të ta marrin kartën, pastaj me kalimin e viteve ke tur pëti të marrësh kartën tënde. Se e mbana jo? Sigurisht që e mbana jo. Të gjitha e mbana jo. Ajo do të mbaj. Edhe njësë këshu. Ej, ma jep mua shpirë se ti e humbë. Ma jep mua të mbajun. Vje në kak, në filim ka tur të haj. Në shpi, pastaj thot po mos t'isha unë ti do ishe barbon. Më falë, se nuk dua të të ofendoj. Po ne nuk jemi si ju. Su ishim gjithë në filim, njësoj. Njësoj. Po ja që, e di si është puna gjaxh.
kur gruaja të qetson dhe të lumturon, nuk ka rëndësi gruaja kujt jashtë. Fani! Fani! Ika, se sot kemi natën e dhunshme. Halal. Aristotel! Atë erdha, atë erdha, erdha. Do ikësh? Po shdo bëjo gjaqë. Martesa është e vetëmja luftë që flëmë me armikën. Natë.